Mirë, keni ardhur në pjesën e fundit të Top Show, jeni duke folur për notin Sfaganakis dhe për koncertin, duhet ja them Sfaganakis apo Sfaqanakis? Po, duhet se dush i njëjti është. Me që? Që është i njëjti? Sfaqanakis. Sfaqanakis e thonë në greqi, jo me kë. Këja para is dhe es bëhet një lojt qëje. Okej, që që? Sfaqanakis. Sfaqanakis, i cili ka koncertin në Pallat Kongreseve ditën e njëjte. Me kërkesën tonë. Me kërkesën tonë. Me kërkesën tonë, kuptimin që ka një treg që e pëlqen. Një treg muzikor. Këta më dashur të them gjatë gjithë emisionit. Pse atëre duhet me shku deri te kjo bojkotoheni? Ata njerëz që e kanë dëgjuar, ja din dhe historinë. Ata njerëz që janë emigrant në Greqi dhe gjithashtu e kanë dëgjuar, dhe i nuk gënjen kur thotë që unë e di që dhe në Greqi, ata që jetojnë këtu në Greqi më pëlqejnë edhe më dëgjojnë edhe më ndjekin. Pse ju e donit ja mohoni në një moment knajsin këtyre njerëzve për të vajdu, për të parë një këngëtar të cilin e kanë pëlqyer dhe kanë kënduar dhe kanë ndjekur gjithë thjetës. Kanë ardhur dhe këngëtar, jam falë, të tjerë grek dhe i kemi duar të rokitur, kemi vajtur, kemi mbushës, të janë bërë polemika. Po pra ja, këtu fillon problemi. Në momenti që vjen kjo këngëtar, ndoshta dhe ata që e kanë organizuar nuk e kanë njohur për propagandën e ti politike. Si kundër dhe ne këtu, si që pranuam, ka raste, si që ta edhe zotria, që bleu biletën, sa po lezoj... Nuk e bleu, e kishe, ku di u ta dhanë. Nuk gjeti, jo. Sa po mori vesh, sa po u informua që ky njeri ka këto pikpamje ideologjike, vendosi që ta bojkotoj. Detyra e medias, po mëre ta mbaroj, detyra e medias është e thjeshtë. Të e informoj publikun, po vjen kjo njeriu, ka këto këngët që i njojmë ne dhe ja kemi kënduar dhe ndoshta si a dini me emrin dhe se dim se kush fshihet personazhi, në regull. Ti që përqen këto këngë, përballo dhe me faktin tënd tjetër që ky njeri personifikon edhe këtë ideologji. Zgjedhja të takon ty. Shumë bukur, kjo është në rregull. Unë si Fatma zgjedh ta bojkotoj. Po ti, shumë mirë, ti zgjidh ta bojkotosh. Me mediumin tim, po kjo është zgjedhja jote. Po sigurisht, po zgjedhja ime. Tani unë si individ po vi këtu, si gazetari, që ka edhe një medium që e ndjekin dhe them, për mendimin tim, për atë që ai, apo çdo njeri tjetër që do përfaqësonte, pavarësisht të kombësisë, nëse dikush promovon vlera dhe dogma neonaziste... Ku? Ku do? Ku? Se kjo është pyetja, ku? Ku do? Në tubimet e agimit art, apo në këngët e tia? Ashtë më tepër, i maskuar si këngëtar. Ashtë më tepër, është i maskuar, nuk është i maskuar. Aji është me i rezikshëm. Po nuk është i maskuar, është këngëtar. Aji të fiton kështu dhe pastaj të indoktrinon... Të indoktrinon me të gjitha këto ideologi ata toksike dhe të tmeshme që ka. Kemi fashista në këtë bot. Janë grek, janë shqiptar, pa karanci. Ca janë këngëtar, ca janë murator, ca janë inginjer. Gjysma e partis Agimi Art në Greqi janë shqiptarë. Po e di u, bra. Nuk do të që janë më të mirë ata që janë shqiptarë. Fashista janë në fund të gjithës. Që se janë fashist, janë fashist. Pra ke fashista në bot, janë shqiptarë, janë grek, janë ingjinerë, janë këngëtarë, etjere, etjere. Unë, personalisht dhe mendoj që gjdo njëri që po më digjon, duhet të bojkotoj që farë dolloj më bështetjen dhe këtyre njerëzve, që do të të me i ble biletën dhe i të mari 80.000 euro të këthejt në Greqi, dhe vitin tjetër ku di unë që si adhuron partiz vetë ato lek. Pra ti e më bështet fashizmi në shfar dolloj forme. Letë të dvi para teje si këngëtar, letë të dvi si shqiptar. Se më thej që mund të këtë ingjinerë fashist. Mund të këtë arkitekt fashist. Tani në qovë se ti bled një apartament dhe pastaj mërvesh që këtë apartamentin e ka bërë një, ku di unë, arkitekt fashist. Qarë do bësh? Po, në basë ta mërvesh apo për para, se për para nuk e blej. Po, në basë pasaj nuk di qarë do bëja. Do e shesës. Po, më kjo më abet është për para, se koncerti është pas nesër. Po, jo, jo, nuk është për para. Po, për para. Kjo është, dinim neve, mojë. Për para. Historia e notisit, në qofë se juve nuk e njifin. Ata që e ndjekin, se atje nuk do shkoj një njëri që ka t'i gjuar një apo gjusën këngë. Kjo është qëndrimi ideologjik. Farsa dhe ti e njofin, e din që është t'i. Tani, ata që e njojin, kanë të drejtën, edhe e din, se qëfar ka bërë ky, me të gjitha. Po ju apranoj të gjitha zulumet që thoni me gjithë, se nuk janë të gjitha të zulumet që thuen, edhe në përmedia, Fatma, në lidhje me këtë. Dhe këtu t'jemi të qartë, ka shumë gjëra që janë të zmadhuara dhe legendat urbane përdoren si kur janë të vërteta të kulluar. Unë flasë që kam dëgjuar nga kërë, flasë për legendat urbane. Dhe të dëgjuar, do më dhënë, sa shkruaj në Facebook, e këshu gjëra është ka shumë histori. Jo, video me foto me... Po të video nuk ka asgjë, nuk ka një fjalë. Me gjitha të,
Ky njeri që ka ndjekës, dhe ndjekësit e ti e din çfarë mendon, ajo që thot Ariani, që ky mendon që grekët kanë ardhur prej UFO-ve në Athinë. Po, e ka seriozisht, dhe Akropolin e kanë dëzuar njështë të tërë. Si thonë, nuk e digjojmë të zemi, është të qmëndur ato që mendon. Ajo është për qeshur, është për qeshur, është ditë që fashizmi dhe vrarja. Po, muzikën apo digjojmë seriozisht. Po, nuk është e njëta që është një repist o Alban, kanë vrarë. Po, mirë, partia ka vrarë, ata që kanë vrarë dënohen. Po, unë nuk i ndinjohet për këtën, më jam njëri pandinja, tim se nuk i ndinjohet. Po, ti ndinjohet për greku, se ndinjohet për shqiptarit. Po, ku shtatë që se ndinjohet për shqiptarit, që ati ti për mua? Po, që ati ti për mua, sa i ndinjohet për shqiptarit, po të ndjekë është e di sa i ndinjohet. Ideja është që ti nuk i mbështet, ideologjit ekstremiste, ti është fare. Kjo është, më falë, a përron të një planet i tërë Kevin Spacey, në momenti që e mori vesh që është pedofil, unë sytë nuk do t'ja shof, nuk mund të mbështes më. O, Alban, dhe këto njëri unë e kanë prezumua dhe... I bje Adidas, BMW, Audi nuk blenë me njëri Shqipëri. Alban, këtë një fashist aty që i prodhon ato. Edhe buzuqet greke e kanë bojkotuar këtë njeriun, dhe menaxher e kanë bojkotuar. Katër menaxher kanë ndruar sepse nuk e merrni përsi, për shkak të ideologjive të tij. Kjo është luftë e klikimeve më shumë, Alban, kot, se patriotizmi. Po ti më tregove që unë po bëj propagandë, se s'po ta tregoj unë ty. Domethënë, ju gjykoni, që ju mund të gjykoni kërkën, të thoni çfarë të doni, ti bëni gjyqje, kujdo ju vjen për mbar. Ti këtu në një panel si që bën ideologji neonaziste dhe si gjë kemi të normale në botë dhe si një gjë nuk unë nuk e di domosdoshmë. Ju më fat na se s'është normale që ne të vazhdojmë të trashëgojmë dhe të provojmë që gjyqje publike si kohën e verit për këdo guxon qoftë të shprehë një mendi publikisht. Se unë nda kemi edhe gabim. Po gjysh po të bëjë ti gjysh për ajote. S'është më abet ai. Vetëm këtë gjë nuk më tregon. Ralf, edhe hajde më varë tani të sheshi, se bëra gabim. Do flasë për rëndë që të shumë. Në fakt, a i s'ka në mendimin kundër, unë për të për një që mos të varë është ti. Ti ke dy orë, ke të reguar që e pranon në fakt. Atere, dy orë, vetëm të nga ke të reguar. Që të flasim atere. Po se ku kuptuar, prandaj. Po me siguri e që është fashizmi dhe nazizmi, se më duke se se... Edhe njerë. Bojkoti është një akt civil i çdo demokracie. Është një akt demokratik, nuk është akt ekstrem. Pra të bojkotosh do të thotë po si të bojkotosh një minutë. Po pastaj fol për nivelin. Një minutë, ta mbaroj pra se unë të dëgjova. Ma në të ndashtë me bojkotun notë. Po ta mbaroj mendimin, më mos bëj zhurmusin. Po do ta bëj zhurmusin, mos e duhet balancim për demokraci. Se demokracia nuk është për ignorantët, është për zgjutët. Okej. Për ndryshe nuk funksionon. Okej, atëre unë të respektoj, po tani do zgjedh të ignorojnë nëse vazhdon të bëjnë. Po më ignorojnë fjalën më thënë. Bojkoti në vetvete është një akt civil demokratik. Ëh? Pra është një akt i lartë, sepse ka të bëjë me zgjedhjen, ka të bëjë me zgjedhjen, ka të bëjë me zgjedhjen personale. Pra unë nuk zgjedh që të shkoj dhe ta godas, ta luftoj, ta t'i aprish koncertin aty aty. Unë zgjedh personalisht mos shkoj në atë koncert sepse kam një bindje time, që bindjet e tij, bagazhi ai që ai e shoqëron atë në muzikën e tij dhe në jetën e tij private, mua më bezdis. Dhe për këtë arsye unë i kam bërë thirrje të gjithë miqve të mi privat në Facebook-un tim publik që ta bojkotojnë këtë koncert dhe mos shkojnë atje. Tani. Ne nuk na bizis ku na bojkotojnë neve, na bizis bojkotin notës. Është akt civil. Po bi pra jo, ke raste jo, ke raste plot. Për shembull, Harvey Goldstein, si Weinstein, fal, në Hollywood. Mbaroi një skandal, iku, doli nga tregu. Kevin Spacey gjithashtu, House of Cards, tani ti nuk doja shikosh më filmat Kevin Spacey. Jo, më unë ja shoh. Po dëgjoj. Do të vjen të kemi çka. Jo, unë më kjo është ndërgjegje që personale më ndan, se prandaj ka neonazist. Nëse po pra, se s'kan të gjithë të njëjtë ndërgjegje, se na habitët ju tash. Këtë po them. Po pyes, po pyes, doja shoh më filmat Kevin Spacey apo jo? Edhe një herë, nëse Kevin Spacey do të vesh në Greqi, do e kthesh radion kur të jetë notis apo jo? Se tani e di kush është. Po, unë do e kthej radion. Nëse unë do isha në Paris, në Londër, në New York dhe do shifja që Kevin Spacey është duke dhënë një shfaqje stand-up comedy, unë nuk do e blija biletën dhe nuk do shkoja. Siç ke gjithashtu marka shumë të njohura që leta përmendim, Coca-Cola, Adidas, Nike etj etj, që në momentin që një prej artistëve ose sportistëve që ata sponsorizojnë thot një broçkull, po një fjalë goje, diku në një media, ata me një ndërprisë sponsorizimit. Kjo është marketing, more, kjo është biznes, more, gjithë tjetër. Sponsorizimi është gjithashtu edhe një akt social, qytetar.
sepse ke një përgjegjësi sociale dhe qytetare. Ai ka vetëm një pyetje. Kjo përgjegjësi sociale dhe qytetare, ku është mos e nëse njohim si standard bojkotin? Në çopse ne do flasim. Ka ndonjëherë në historinë e Shqipërisë ka qenë të jetë bojkotuar ndonjëherë që një reformë e gabuar, të një qeveri e gabuar, gjithmonë kemi një nëpër shtëpi. Po njerëz pa vlerë. Po kjo do të thotë se ka të drejta bëtirë. Çfarë do të thotë? Ne kemi rrugicë, ne shitim. Po jo, më jo se është në standard popullit, çfarë për vetëm do për çanë. Po ne kemi rrugicë, ne shitim. Ha, ma, çfarë problemi keni? Çfarë problemi keni? Unë nuk do shkojmë, çfarë problemi ka? Jo, jo, jo. Ti ke problem që do shkoj unë, s'kemi ne probleme ju. Po, më. Dëgjoj, unë kam një fjalë të fundit fare. Për shembull, ti thua bojkot, po ata që kanë bler biletën e kanë bler. Le të shkojnë, s'ka problem. Noti Sfakianaqes, me gjithë problemet që ka, është super i sinqert në naivitetin e tij që mos them në llaf më të rënd. Më mirë kështu. Ashtu ishte është neonazist, e mendon veten pasardhës të alienëve. Mendon se akropoli e ka bërë UFO. Është shumë sinqert, ai e beson se ai e beson budallin, nuk kemi pasardhë. Këta që do shkojnë me që kanë bler biletën, për mua ti qëndrojnë përballë me dinjitet. Dhe të bëjnë dhe shenjën e shqiponjës për para ti. Bravo, jam dakord. Ta duar trokasin artin e ti, dhe le të bëjnë dhe shenjën e simbolit të shqiponjës. Të këndoj dhe himnin nëse duan. Dhe të këndoj dhe himnin shqiptar nëse duan, dhe të tregojnë që ne dim të ndajmë notis faqanaqisin. Po pse duhet të tregojnë notis dhe notis faqanaqisin si... Komplekse, këto janë komplekse provinciale, ti shkosh atje t'ia tregosh. Jo, ata që duan si vetë fare. Do shkojnë, po i kanë bler biletat. Ai ka bler biletat. Në letë vend të bëj. Po nuk e ka bler po as tani u bë. Kjo është një nga format e tjera, a tha ti bojkot? A ka mund të drejtë të them një formë tjetër? Patjetër. Përballi valla. Patjetër. Dili atje përpara, shijoja muzikën, bëj dhe shqiponjën edhe përcille siç e ka. Do bëj një pyetje, nëse një këngëtar shqiptar me ideologjitë notis Sfakianaqis do shkonte në Greqi të jepte koncert, çfarë do ndosë? E ka bërë Laert Vasili. E ka bërë Laert Vasili, Deshevran në shkretin. Po e ka bërë Laert. Po më po, e ka bërë Laert Vasili, po shko pra vrit edhe ti. Po mirë, po çka do të thotë? Ne të tregojmë se ne mund të lajmë në mesin e Zenis, lutem. Ka vënë teatër, do të thotë ka dashur të bërë teatër. Sigurisht që kjo ka fituar dhe çmim me atë. Nuk do të thotë që ata janë inferior apo janë inferior ndaj nesh. Do të thotë çfarë doni? Ju doni reciprocitet në çdo gjë. Po, na shajnë ata që shajnë ne, se s'bën. Të tërbuar duhet të tërbohemi dhe ne. Dua të aty, një e ka bërë pra Laer Vasili, aktori i madh, si Denis. Ajo i shkakto i dogji karrierën pastaj. Që erdhi këtu. Ah, okay. Por e ka bërë. Ah, okay. Denis, i dogji karrierën. E ka bërë. Po dija dhe ti notisit. Jo, më ose atje. Po do bësh në nivel natyrë. Asnjë gjë më thjesht. A do tregojmë ne në ndonjë moment superioritet? Patjetër, duke qenë sa më moment, tregojmë superioritet. Ose duke u përballur me dinjitet, ata që do të shkojnë. Kaq. Notisi i solli efektet e veta, ata që deshën të marrin famë nga ai e morën famën, ranë bën si nacionalist. Ne që do ta dëgjojmë, do ta dëgjojmë pas nesër. Do duar trokasim për meloditë edhe për këngët e tij, është kaq e thjeshtë situata, le të mos mendojmë si xhatvik. Edhe si me fjalë këto mendimet thash edhe një herë arkaike që nuk na ndihmojnë, na tregojnë inferior jo superior. Superior do jemi sikur tregojmë qytetarin, sikur tregojmë vlerat tona dhe me këtë rast i kemi dhënë një shpull, po them ose shuplak qytetare Nësak. Europiane, një njeriu që ne mendojmë që është anti-shqiptar. Dhe është nazist etj. Dhe të të regojmë që jemi superior në raport me atë që ka i përfajson dhe mendon si pas atyre që e kundërshtojnë. Sepse a i vjen Shqipëri jo për politikë, po vjen për muzikë. Ka të një fjallë të fundit? Se të fjallë të fundit? Po e thejtë, të frapë të tuash. Marova, e mbyll me këta. Ta them një fjallë të fundit. Unë, me që se vi këtu dhe që mos marë për sipër, se mos marë për sipër të flasë për popullin shqiptar dhe sa dignitet ka, unë flasë si Fatma dhe si gazetare me integritetin e gazetarës dhe asaj që përfajsoj, shpresoj shumë që këta, ku janë, ba, jo e ke ashtu mire, këta, bashkë që është flamuri agimit të artë për ata që se dinë, kjo është fiksi ato që ne shajmë më bukur. Ideologjit neofashiste, neonaziste dhe të gjithë ata që i përfaqësojnë, për mua meritojnë që të mbajnë fjalimet dhe koncertet e tyre në kosh të plerave. Okej, shumë mirë. Kaq. Urrejtje mall. Urrejtje apo vetëm urrejtje? Urrejtje, urrejtje, qytetaria. Urrejtje nga civilizimi. Në fakt e edhe është një koncert, nuk është një ndeshje futbolli. Ju falenderoj të gjithëve juve që na ndoqët, miru pasi.